Mirëzgjidhje problemi e migrantëve të cilët hyjnë në vendin tonë dhe u duhet të kryejnë një karantinë të detyruar 14 ditore në një prej hoteleve të përcaktuara për këtë qëllim. Qeveria ka vendosur se do të marrë përsipër pagesat e akomodimit për të gjithë këta shtetas, ndërsa këtyre të fundit do u duhet të paguajnë vetëm pagesën prej 800 lekësh në ditë për ushqimin, nëse do të zgjedhin të hanë në këto hotele. Prefekti i Qarkut të Korçës, Dhori Spirollari, i kontaktuar tha se është në proces lidhja e kontratave me 4 hotele që ndodhen në Qarkun e Korçës, ku akomodohen emigrantët 14 ditë. Tre hotele janë në Korçë dhe një në Pogradec, pasi hoteli 5 që ndodhej në qytetin liqenor është zbrazur nga emigrantët dhe është mbyllur. Ndërkohë, gjatë 24 orëve të fundit kanë ardhur në vendin tonë përmes pikës së kalimit kufitar të kapshticës 55 emigrant, një shifër kjo mjaft e lartë krahasuar me trendin e ditëve të kaluara. Të gjithë ata të cilët kanë qenë me banim në zonat e shpallura të gjelbra janë karantinuar në hotele, ndërsa ata me banim në bashkinë e Korçës, që është e vetmja bashki e kuqe në qarkun juglindor, janë dërguar në banesat e tyre për të kryer karantinën e detyruar prej 14 ditësh si një mas parandaluese kundër përhapjes së koronavirusit. Spirollari gjithashtu ka bërë të ditur se deri ditën e sotme 270 emigrant në total kanë përfunduar karantinën 14 ditore në hotele, duke u larguar në banesat e tyre, ndërsa 269 të tjerë vjojnë të qëndrojnë në 4 hotelet në qarkun e Korçës. Para vendimit të qeverisë për pagesat e akomodimit për emigrantët, gjatë 2 muajve të kaluar, ata i kanë mbuluar vetë të gjitha shpenzimet e madje her pasere janë hedhur në protesta, duke kërkuar ndihmë pasi nuk kishin të ardhurat të mjaftueshme për të paguar të gjitha shpenzimet. Prej fillimit të pandemisë deri më sot asnjë prej emigrantëve nuk ka rezultuar pozitiv COVID-19, pas testeve të kryera për një pjesë të tyre, të cilët kanë pasur disa simptoma të ngjashme me virusin e rrezikshëm.